më gjerësisht, sot në fakt është një ditë e shënuar për të gjithë të dashuruarit, edhe në kryeqytet nuk kanë munguar dekoret për 14 shkurtin, sigurisht ka nga ata që e festojnë në qendër të kryeqytetit në sheshin kryesor të Tiranës Skënderbej, ka nga ata që e festojnë edhe nga liçeni apo në vende të ndryshme. Sot, përveç se puthjeve, dhurohen padyshim dhe lule. Por për atmosferën se si po festohet këtë vit Shën Valentini në kryeqytet, ne kemi Ledina Jakimi në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Përshëndetje Ledina, shoqë edhe je para bashkisë, është e zbukuruar me një zemër, një dekor që është vendosur pra para disa ditësh, por a ka lëvizje në sheshin kryesor të kryeqytetit dhe a ke pikasur çiftet të dashuruarish? Kjo nuk do të thotë vetëm të rinj, por dhe çiftet të cilët janë mbi mosh. Nërtil të përshëndes, dita e të dashuruarve apo e njohur ndryshe si Shën Valentini është favorizuar sot edhe nga moti ngrohtë dhe të shumtë janë ata çifte që kanë dalë për të festuar duke bërë një shëtitje, duke pirë një kafe apo edhe duke drekuar në restorante. Padyshim, un kam takuar shumë çifte që na kanë treguar mbi jetën e tyre dhe si e kanë mbajtur gjallë dashurinë, po për të folur më tepër unë këtu pranë me, kam një çift që thuaj se kanë një jetë së bashku 54 vite. Ata quhen Ibrahim dhe Fatbarda Tabakaja. Përshëndetje. Përshëndetje. Gëzuar. Gëzuar. Shën Valentini, gëzuar edhe juve. Dhe ju faleminderit shumë. Mund më tregoni pak si jeni njohur për para 54 vitesh? Tashti, njohja ime ka qenë, unë kam qenë mësus në atë kohë dhe kjo ka qenë zese, po duke u nisur nga pamja i jashme, nga bukuria se në ato momente, të rinjë ishim edhe ne, këshu që në atë ko, këshu dashurova unë, në vitin 68. Pas taja në 69, u martuam, unë e lash arsimin edhe i ka në shkollën e Ministrisë të Brendshme. Barova shkollën e Ministrisë të Brendshme, u bëra oficer, që është tu në Tiranë, këtu e kalova, do më thënë, deri në 94 që u lirova. Mund të tregoni pak më tepër mbi ato momentet e njohjes, ju ishit në zonë se e ti, ja? E, po neve kemi pare, kemi bërë shikimin e dashurin me vetëm me sy, edhe me anën e një mësuse që kishim aty, ajo ishte si mblesja jonë, edhe e bëm me shkëmbime, me letra, me atë. Ajo këti e ajo mua. Tu e këmbë njërë i tjetërit. E festojnë po thuaj se çdo vit Shën Valentinin ende, Ledina? E do, po. Në fillim nuk donin prindrit? Po, prindrit e mi në fillim nuk donin, sepse ishte çur në fshat. Si gjithmonë, prindrit që donin fëmijët sa më mirë në qytete. Me gjitha ta, neve nuk hoqëm dashurinë e njëri tjetrit. Pastaj bëm ato, bëm një shanet, si që kemi neve në ana jonë, të të regullat, më në fund të vitin tjetër bëm dasmën edhe më martuam. Dhe më pas bëtë edhe fëmijët. Ju keni tre fëmijë, më thatë? Ne kemi tre fëmijë, kemi dy goca dhe një qunë. Të tre të martuar, të tre me fëmijë, të tre jashtetit. Të bërë gjysh është bërë dhe qunë im, që është 50 vjeç. Unë i më i madhë 50. Unë i është më i madhë dhe është bërë gjyshë për vete. Dhe unë i tani jam stërgjyshe. E festoni çdo vit Shën Valentinin? Çdo vit e festojmë Shën Valentinin, po unë uroj të gjithve, jo një vit, do me një dit, po ta festojnë 365 dit. Shumë uroj unë njështë, se dashuria duhet jetë çdo kohë dhe çdo moment. E do më shumë tani bashkëshorte, apo kur ka në qënë të rinjë, pra ka në farë ndryshime, apo vion dashuria tjetë e njëjtë? Një pytje nga studio, thonë, e donë më shumë tani bashkëshorten apo më përpara? Unë e kam dashur e dua dhe do da dua dhe në momentet e ndarjes nga jeta. Si e keni mbajtur gjallë dashurinë? Gjatë gjithë kohës, do më thënë, neve kemi qenë shumë në mardhenje nga më të mirat, në mardhenjet më të shëndosha që kanë familjet. Dhe këte urojmë që ta kënë të gjithë qiftet që martohen dhe dashurohen. Unë uroj vetëm dashuri. Si do e festoni sot? Sot neve kemi menduar që ta festojmë me një drek, duke edhe një drek bashkëshorë, ose të dashurës time.
E konsideroni të dashur, jo bashkëshorte? Jo të dashur, tani e kam të dashur, nuk e kam bashkëshorte me. Tani po, jemi të dashuruar se kemi gjithë këto vite, 53-54 vite, bashkë është kthyer super dashurie. Dhe gjithmonë dhe fëmijëve ju themi, këtë lumturi të keni, këtë dashuri të keni gjithmonë. Jo thjesht vetëm për një festë, që sot e festojmë të gjithë, neve, drek, një dhuratë të vogël, një drek mos, për mos të gatuar në shtëpia. Neve sot e ajmë drekën. Edina, pyetje pak zonjën, është festuar më shumë? Është festohet më shumë tani kjo ditë e shënuar Shën Valentinit apo ata e kanë festuar si çift edhe në vitet e para? Shën Valentinin e keni festuar edhe më përpara apo vetëm vitet e fundit? Jo, vitet e fundit, sepse më përpara nuk kishin këto festat kaq shumë, edhe festat të tjera s'kan qenë. Kishim festat jo vitiri, jo këto festat fetaret nuk i kishim sepse nuk ishin të ndaluara. Edhe nuk i kishim, bënim vitin e ri, bënim këto festat popullore, po jo me pushime, jo. Edhe sot s'është pushim, po për neve do me thënë e kemi pushim të prerëshëm. Pak më përpara, teksa po bisedonin, më thatë që i thirrni me përkëdheli ndryshe zonjës tuaj. Mund ma thoni? Bardhosha ime, bukurosha ime, kinglosha ime. Kështu e përkëdhel këtë, se edhe një bagjanaku im të njëjtën gjeben. Ai është në polici, kështu që nuk ka nevojë ta ashtu. Po, gjatë gjithë kohës këtë bashkëshorten time ose të dashurën time, se kështu i them unë gjithmonë kësaj dashnorja ime. Kemi një mesazh. Pyeti Ledina, ka një mesazh për të rinj, për çiftet e reja, cilët dashurohen, krijojnë familje, pasi familja është baza kryesore e çdo njeriu. Si thonë, në humor me fjalë të ëmbla. Keni një mesazh për gjitha çiftet e reja, duke parë që edhe vitet e fundit kemi parë dhe shumë. Mesazhi im për çiftet e reja, se ne shikojmë që këto janë, domethënë, jo në pozicione të forta, prandaj unë mendoj që duhet të ndërtojnë marrëdhëniet dhe të tolerojnë me njëri tjetrin, jo të acarohen edhe pastaj të kalojnë në divorce. Për mendimin tim, ju uroj vetëm të kenë shëndet dhe gjithmonë Shën Valentin da kenë. Faleminderit Edina. Pak më përpara, teksa po bisedonim, më kam premtuar edhe një puthje. Dhe besoj se do ta përçojmë për gjithë publikun. Un çupat e mia i puth në ball. Jo, çupat i puth në ball, po edhe zonjën time në ball. Po edhe çupat në ball i puth. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit Edina. Atmosfera në gjithë kryeqytetin është shumë e bukur, e mbushur me zbukurime dhe patjetër gëzuar dhe vetëm dashuri paçin të gjithë. Faleminderit Edina për këtë lidhje drejt për drejt, na solli emocionin fakt edhe me çiftin që ju intervistuat. Faleminderit dhe punë të mbarë.